Hakerat iranian të njohur si Homeland Justice u kthyen sërish, por kësaj here ata sulmuan në kuvendin e Shqipërisë. Pretendojnë po ashtu se kanë në duar të gjitha bisedat dhe korrespondencat e anëtarëve të korruptuar të kuvendit gjatë muajve të fundit. Cili është reagimi juaj kundrejt kësaj situate? Sulmin nga Homeland Justice, që përmendet edhe ju, është një sulm në fakt i përsëritur. Domethënë nuk është hera e parë që ne sulmohemi. Dhe madje edhe nëse kërkon online për të grup, do shikosh që sulmet që kanë bërë ndaj sistemeve qeveritare shqiptare janë në fakt sulmet që për cilat ata krenohen më shumë. Do thoya që në lidhje me Shqipërinë normalisht ngrej një farë shqetësimi nga ana e infrastrukturës tonë kibernetike, edhe pse vlen për të përmendur që to janë grupe hakerash që janë ekstremisht profesionistë dhe janë shumë mirë të financuar nga shteti diktatorial i Iranit. Por mendoj që Shqipëria duhet kishte marrë mësimin, le të themi, nga sulmet e kaluara, siç ka ndodhur për shembull me sulmin e Ilbenjas, daljes së numrave të qytetarëve shqiptar. Kemi sulme të tjera që nuk kanë bërë shumë mediatike, siç kanë qenë sulmet e bankave shqiptare, dhe duket sikur sa herë Shqipëria mbështet grupe që nuk mbështesin Iranin, ata do sulmojnë, sepse sa Shqipëria bën diçka që atyre nuk pëlqen, ata do na sulmojnë edhe e kanë derën e hapur. Ndaj mendoj që elementi më kyç që duhet parë është përforcimi i infrastrukturës kibernetike, sepse për disa njerëz ndoshta mund të duket si diçka që nuk i ndikon, e zëmarrja e emaileve të kuvendit e tjerë, apo fikja e Ilbenjas, por në fakt shkakton dëme si financiare, sepse këto sisteme do duhet të rregullohen përsëri duke marrë taksat e shqiptarëve, por shkakton dhe vonesa në shërbime apo dhe shqetësime tjera si informacione private tonat, nëpër banka, llogari, targa, numra të telefoni etj. Sa rrezikohen të dhënat sensitive të kuvendit nga ky sulm i fundit? Duket sikur të paktën edhe nga pretendimi që Homeland Justice ka bërë, duket sikur ata kanë në dorë gjithçka. Domethënë nuk kanë publikuar çdo gjë, po edhe vetë nga mesazhi që kanë dërguar, thonë që ju kemi komplet në dorë dhe jemi më afër ju se ju mund kuptoni. Dhe në fakt e kanë treguar dhe përpara, kanë treguar që kanë pasur të dhëna shumë sensitive, ndaj pa dashur të hamensoj asgjë, po thjesht bazuar nga eksperienca e mëparshme që kemi pasur me të sulme, mendoj që kanë goxha në dorë. Domethënë kanë informacione që ndoshta edhe mund t'i përdorin për shantazhe kundrejt të ardhrave. Për shumë në rastin e sulmit të bankave që nuk është bërë shumë, domethënë është diçka që dihet mes profesionistëve të IT-s, po nuk është bërë shumë mediatike. Thuhet që bankave u janë kërkuar shuma, më janë kërkuar shifra kundrejt lirimit të sistemeve të tyre. Dhe ndoshta njëjta gjë mund të ndodhë edhe kësaj rate, mund të kërkohen shifra për shkak edhe se regjimi diktatorial i Iranit ka rënë dhe ka marrë goditje shumë të mëdha nga sulmet e Izraelit dhe SBA-s për shqyrtë dhe dëm ekonomike, mund të kërkohen financime në këtë lloj forme. Dhe fakti që janë rizjuar, le të themi, në një kohë që po sulmojnë disa shtete, është më qartë që ne jemi armiqtë e tyre dhe që ata kanë shprehur për shumë vite rresht, dhe pse shteti shqiptar nuk para ka bërë gjë për të sulmuar, dhe jemi të thosha në top listën e sulmeve kibernetike, ndoshta nuk ta prekin dot fizikisht që zotit, por që na prekin nga ana kibernetike dhe mendoj që sulmet do vazhdojnë. Nuk është ky fundi. Cili është rreziku më i madh që po përballemi kësaj here me këtë sulm kibernetik? Si kanë arritur të hakerojnë? Mënyra specifike se si janë futur në sistem nuk është bërë publike. Ka disa tipe sulmesh, SQL injection për shembull është një sulm shumë i përhapur, mund të jenë sulme të thjeshta si phishing, i quhen, se do mundohen të bëhen, mos të bëhen shumë teknik. Mund të jenë sulme me viruse, çimka që futen nëpër sistemet e
pajisjeve personale, ndoshta të deputetëve, Trojan Horse etj. Por dëmi që shkaktohet absolutisht është shumë i madh, sepse ajo çfarë unë si ekspert IT arrit kuptoj, domethënë nga ky sulm deri tani, sepse është shumë herët për të folur, po dhe duke marrë parasysh sulmin të mëparshme, është që me shumë si ata kanë aksese të plota në sistemet e qeverisë, sistemet e kuvendit etj. Dhe zakonisht mënyra se si ti mund të kesh një akses kaq suprem, le të themi, është duke instaluar Qimka, duke instaluar programe të cilat përgjojnë ndoshta kilogra, ndoshta viruse trojan që quhen Trojan Horse, të cilat përgjojnë dhe ruajnë çdo gjë të mundshme që ti shkruan apo komunikon, filmojnë dhe bëjnë screenshote të sistemeve ku janë futur dhe infiltruar dhe kanë tendencën të replikohen. Pra nëse për shembull le të themi është sulmuar thjesht telefoni i një prej deputetëve të kuvendit dhe ky deputet është lidhur më pas me wirelessin e përgjithshëm të kuvendit, atëherë sistemi ka tendencën të replikohet dhe shkon deri te serverat, shkon në telefona të tjerë, edhe të tjerë. Kujtojmë se grupi i hakerave ka sulmuar më herët edhe institucione të tjera të rëndësishme në Shqipëri, nëse do të bënim një profil të iranianëve. Po, Shqipëria si përmenda është në top list nga Homeland Justice, po nuk është vendi i vetëm. Domethënë është për shembull disa sulme që kam parë të tjera janë sulme për shembull që janë bërë në Gjermani, në Norvegji, por duke qenë që hasem me infrastrukturë pak më të avancuar kibernetike, ndoshta e kanë pak më të vështirë. Te ne janë sulmuar si përmenda banka, Albania, janë marrë të dhëna personale për shembull të zyrtarëve të lartë, që ka qenë njëri një drejtori të shish që i morën të dhënat e bashortës, etj. Më janë goxha institucione, Bashkia e Tiranës u sulmuar, së fundmi kuvendi, domethënë duket sikur çdo lloj infrastrukture e shtetit shqiptar në fakt rrëzohet shumë thjesht nga ta. Diçka tjetër për të përmendur është sepse teknikisht kur Homeland Justice të sulmon, të ka sulmuar Irani. Domethënë Homeland Justice është fuqia kibernetike e Iranit, sepse nga ata financohet. Diçka që është vënë re është që ka dhe fushata, domethënë Homeland Justice është nga studimi që është bërë dhe nga FBI dhe CIA, është parë që menaxhon dhe disa fushata në internet, kryesisht në rrjetet sociale, që janë ekstremisht disinformuese rreth luftrave, rreth SBA-s, rreth Izraelit, etj. Dhe përdorin deri bote, domethënë programe që krijojnë akkaunte falso në rrjetet sociale, që bëjnë komente, nxisin teori konspirative. Dhe diçka që është vënë re është që në fakt kanë bërë një punë shumë të mirë, saqë dhe shqiptarët, domethënë kanë një pjesë e shqiptarëve të thosha online kanë filluar të suportojnë Iranin, gjë që nuk dua të bëjmë politik, po më duket pak e çuditshme se si mund të suportosh një regjim që ka shprehur hapta si sulmin ndaj shqiptarëve dhe ka shprehur që në momentin e parë që do kenë mundësi, do na godasin, do na sulmojnë. Kryesisht arsyeja pse ne jemi target për ta është grupi i Mujahedinëve që është marrë në mbrojtje nga ne, domethënë që është edhe kampi në Durrës. Dhe suporti i shtetit tonë, domethënë dhe alianca që ne kemi me vende që ata i kanë armiqt të përbetuar, si Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Izraeli. Mendoj që Shqipëria realisht duhet fillojë një farë, nuk do të thosha kundër sulmit, por një farë mbrojtje, sepse duket sikur jemi aty të gatshëm për të sulmuar dhe nuk marrim asnjë hap, më falni, asnjë vit. Për shembull, arsyeja pse mbështes, këtë mendim që bëj, sepse nëse ti shkon në faqen e Homeland Justice në Shqipëri, është lehtësisht i hapshëm nga kushdo, nga çdo shqiptar, ndërkohë që minimale që akshi ndoshta mund të bërë është që ta bllokonte si website që shqiptarët mos aksesonin, sepse ndoshta nga ai website mund vinë dhe viruse, mund vinë Qimka që përmenda etj. Siç janë bllokuar faqet
piratimit të filmave, siç u bllokua Instagrami etj. Akshi mendoj që minimalisht duhet bllokoj faqen zyrtare të tyre dhe më pas të shikoj ngritjen e infrastrukturës teknologjike dhe investime që mund të bëjnë për të mbrojtur sistemet e shtetit. Sa të përgatitur jemi përballë sulmeve kibernetike në këto kohë luftërash? Siç e përmenda, duket qartë mendoj, domethënë unë nuk dua, domethënë të kritikoj asnjë nga kolegët e mi, domethënë, sepse të gjithë IT-s më i quaj koleg. Dhe e di që sidomos ku ke të bësh me grupe të mirë financuara nga regjime që e kanë fokus që në lindje të individëve, e kanë fokus që ti edukojnë për të qenë ushtar dhe martir. Kjo është një ideologji në tyre dhe kanë investime të papara, e bëjnë sulmin ndaj armiqve shumë prioritet dhe duke pasur investime të papara, normalisht punësojnë më shumë hakera, investojnë në servera të fuqishëm, investojnë në mjete, viruse që ndërtojnë etj. Ndaj nuk dua të tregohem ekstremisht shumë kritik, domethënë ndaj IT-ve të Shqipërisë në institucionet shqiptare. Por di të them që fakti që jemi sulmuar disa herë, jo një herë, disa herë, dhe kanë dalë të dhëna ekstremisht sensitive, dhe fakti që në rastet që përmenda dhe në pyetjen e parë, Homeland Justice e ka shumë krenari sulmin ndaj Shqipërisë, sepse ka arritur të sulmoj, nuk ka sulmuar thjesht website, portale lajmesh apo website të bizneseve private, por ka sulmuar le të themi icon e websiteve të një shteti, të sistemeve të një shteti, që janë sisteme shtetërore, më thënë Albania, Bashkia etj. Ndaj mendoj që jemi shumë të hapur dhe jemi ekstremisht shumë të papërgatitur dhe ata që dërguar në fakt një mesazh deri diku, më thonë se është komik, ku kishin thënë që ndoshta nuk kjo është kohësoja ku ju zyrtar të korruptuar, dhe thjesht po citoj që kanë shkruar, ju zyrtar të korruptuar punësoni kushurinë tuaj në këto institucione. Dhe tash më thonë ne kemi komplet dhënat tuaj. Ndoshta është një farë momenti për t'ju treguar, domethënë që ne si shtet nuk punësojmë kushurinë, domethënë e deputetëve në instancat më të larta të departamenteve të IT-s shtetërore, por që punësojmë ndoshta njerëz të aftë dhe të fillojnë të punësojmë njerëz që dinë të na mbrojnë dhe dinë të forcojnë infrastrukturën kibernetike, që këto gjëra mos ndodhin më, sepse janë realisht shqetësuese. Nëse Homeland Justice apo kujdo grupi tjetër që nuk bie dakord me atë çfarë ne themi apo suportojmë si shtet, i bie që mund të marrin adresat tona, llogaritë bankare, lekët tona nëpër banka, të dhëna shtetërore, çdo gjë, domethënë certifikata, lindje etj. Që nuk i dihet kur si përdoren, ID etj. Që janë informacione që të shqiptarëve që janë aty jashtë dhe nuk i dihet kurse ku përdoren, si përdoren etj. Është realisht shqetësuese, pa prapër panik, është shumë shqetësuese. Ardit, shumë faleminderit për intervistën. Faleminderit juve.